kuptoj instinktin, por topi një është në fush dhe ti para top plus. Nëse vjen një top, kalon një top e shef që kalon dhe vjen një top i dytë, mund të ruhesh ose i tull. Prandaj quhet instinkt. Dhe nuk është për llogaritje. Po nuk mund të kenë instinkt futbollisti me topën në zotni, me futbollistin me topën, se janë mbrojtës. Nuk e kuptoj. Si mund të mbroj dot? Po sa të bëj? Nuk e kuptoj këtë pjesë, instinkt për të mbrojtur nga topi. Instinkt për të mbrojtur nga makina, jam dakord. Nga dobroz, nga ujti, nga topi. Po pse ora je mbrojtës jo për të mbrojtur veten, për të mbrojtur portën? Po nuk e kuptoj. Jemi dy sportës dhe topit. Ul kokën. Jo po mirë, ngri dhe këmbën, edhe futet topi poshtë. Po çfarë janë këto shumë të vjetë keq u bë? Ashtu jap dhe këmbët edhe durët edhe. Nuk e di mos fol kot. Nuk e jo nuk mas e flas dhe kot. Duhet të jesh atje. Po ka një provë, ka një provë që quhet Bastoni, i cili ëngri topin dhe ra shmur. Kemi Moviolën në studio. Ka përgjigje direkte. Luli, pse hyse nuk ka përgjigje direkte? Jo, direkte ka për të qenë hyse si vjen. Ai fol. A më thashtë të po më gjurë fëtyrë. Më përpoqë. Ishe gati të ulesh dhe ti në tokë. E kere plejin. Ishe gati të ulesh dhe ti në tokë. U trombe, mi që u trombe. Për komptarë. Jo, jo, gjithë ne të lepriti në fëtyrë. Ju të lepriti në fëtyrë. Ju të lepriti në fëtyrë. Elsi mos u mërzit, sepse do kesh prap ndeshje me ato veteranët që bëjnë ndeshje këta, ish lojtarë dhe kombëtarës. Sa i natë bja. Të gjitha të shiko, ikim nga Elsi, se e bëm copta, një dhe shkojmë të Bajrani. Shkojmë një gjë pozitive. 22 sekonda, 23. Rekord. E ka vullosur edhe kush e di kur i fshihet, le të themi, ky lloj rekordi. Ndjekim atë. Besoj që do ndodhi.